Të nderuar gazetar, ju falenderit shumë që jeni përgjigjur pozitivisht kësaj ftesës sonë për këtë konferencë të jashtëzakonshme, por në një ditë po ashtu të jashtëzakonshme. Të jashtëzakonshme gjithsesi për të mirë për Republikën e Kosovës dhe vitet e ardhshme që vinë. Së pari, po ja kaloj fjallën presidentes në detyrë të Republikës Kosovës dhe kolegës sime në këtë fushat që u përmbyll me kaq shumë sukses, zonjës Vjosa Osmani. Vjosa! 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 Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, faleminderit që të gjithëve, faleminderit zoti kryeministër, nderuar aktivist, faleminderit që gjithmonë jeni me ne në ditë të gëzueshme, në ditë të mira, por edhe ditë të ftohta sikur kjo. Sot dita e bardhë që paralajmëruam në mëngjes u shëndrua edhe në natë të bardhë. Sot Kosova votoi po ashtu për një të ardhme faqe bardhë për të gjithë qytetarët e saj. Sot vota juaj, zëri juaj, kumboj si kurd më parë. E kemi pritur të gjithë gjatë këtë ditë, por sot vota juaj e solli ndryshimin aqë shumë të pritur e të dëshiruar. Se cilës vajzë e se cilit djalë, juve që votuat për herë të parë, se cilës familje, se cilit prindë, mërgjimtarëve tonë nga thellësia e zemrës, miliona herë faleminderit. Duke qëndruar sot këtu për para jush në këtë moment historik, jemi të vetëdijshëm për barrën e madhe që e kemi si rezultat i besimit të madhë që na e keni dhënë. Por besimi juaj, po ashtu do tjetë udhërrëfyesi ynë në këtë rrugëtim. Së bashku me ju sot po shënojmë historinë. Përgjithësia që na e keni mveshur është po ashtu një nder i madh, sepse së bashku po vijojmë punën në zhvillimin e demokracisë që punuam kaq fort për ta ndërtuar. Ky asnjëherë nuk është një mandat për hakmarrje, e po ashtu nuk është një mandat i kthimit prapa. Ky është kapitull i punëve që do të kryhen, është mandat kur ne nderojmë historinë tonë të përbashkët, kur ne e garantojmë mirëqenjen, e luftojmë me ngulm e pa kompromis korrupsionin, sigurojmë drejtsin e punojmë me zell të madh për barazin. Kjo qeveri do të jetë qeveria juaj të nderuar qytetar, e zëri juaj do të jetë për herë zëri ynë. Këtë u apremtoj për sot e çdo herë tjetër. Nëse ka ende në mesin tuaj të tillë që mendojnë se në Kosovë vështirë bëhen ndryshimet, fitoria e sot me plebishitare koalicionit ton është përgjigja më e sinqertë. Sot ju bëhet qartë çdo kujt që e vendos interesin personal para atij nacional, që i vendos interesat e veta para atyre të popullit, që qytetarët e Kosovës e ndëshkojnë këtë qeverisjen. Qytetarët e Kosovës e din kur është mjaft, qytetarët e Kosovës e din se kur është koha për një kapitull të ri. Kjo është vërtet fitore elektorale e koalicionit ton, por së pari dhe mbi të gjitha, kjo është fitoria juaj. Ne do të jemi institucione që do të punojmë për të rikthyer besimin në politik, institucione që na distancojnë nga të këqijat e të kaluarës, institucione që punojnë për njerëzit tonë, që janë për herë në shërbim të tyre, që japin shpresën edhe njëherë se politika gjithnjë do të jetë në shërbim të qytetarëve. Do të jenë po ashtu institucione që japin vendit fuqi dhe besim në udhëheqje për brenda e përtej Kosovës. Misioni ynë mbetet fuqizimi i shtetësisë sonë dhe rrugtimi drejt antarësimit strukturat euroatlantike, si dhe miqësia jonë e përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Institucionet e reja të udhëhequra nga koalicioni ynë do të drejtohen çdoherë nga drejtësia dhe njerëz me integritet e profesionalizëm. Kosova do të ndryshojë dhe secili do të ndihet se është pjesë e ndryshimit që po vije. Kosova do të zhvillohet duke krijuar mundësi të barabarta për ju dhe familjet tuaja. Është bërë shumë punë në ditët që i kemi lënë pas, kemi ecur së bashku, cep më cep të Kosovës, na keni hapur dyert e shtëpive tuaja e na keni pritur me zemër. Për këtë, përkulemi para jush. Por puna e vërtet fillon sot. Sot fillon puna për ndryshimin, fillon puna për ingritjen nga pandemia, fillon puna për rinin tonë të jashtëzakonshme, puna për drejtsin, për mirëqenjen, për arsimin e shëndetsin. Sot fillon puna për të na bashkuar të gjithve, për te indasive, për të na bashkuar drejt një të ardhme më të mirë se sa kjo që e kishim deri tani. Ishte nderi veçantë që të punojmë bashkë me kryeministrin Kurti në këtë rrugëtim,
do të jetë paq nder që Kosovën ta shohim të udhëhiqet nga një kryeministër që deri këtu ka arritur vetëm me nder e me përkrahjen tuaj. Do të ecim bashkë në këtë rrugëtim të ri, krah për krah me ju qytetarë të nderuar, si dhe me partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Dua t'i falenderoj nga zemra, ekipet tona të palodhshme, vullnetarët tanë, kandidatët nga lista jone për bashkët, gjithë për krasit, gjdo person vullnet mirë që kam punuar pandal, vëzhguesit e komisionerët që pëmbrojnë gjdo votë tonën, e sidomos mërgjimtarët tanë që nuk i ndaloj e as nuk i pengoj as një sfid. Pa ju, ky moment nuk do të ishte i mundur, pa ju, ne nuk do të mund të vazhdojmë as edhe një hap tutje. Sepse vetëm puna, besimi dhe përkrahja juaj e bën çdo sfid të lehtë për ta luftuar, e bën çdo ëndër të realizueshme. E në veçanti, dua sonte ta falenderoj familjen time, që patën mirëkuptimin e plot dhe besimin në çdo haptimin deri më tani dhe vazhdojnë të jenë përkrahja ime më e madhe. Rrugtimi përpara nuk do të jetë i lehtë, do të jetë një rrugtim me shumë sfida, me shumë kthesa, por ne shohim ngulm vetëm drejt dhe vetëm para. Jemi të vetëdijshëm që për ndryshimin që po flasim do na duhet kohë për ta arritur, por sikur më parë jam e bindur që këtë herë do të jetë e mundur, sepse bashku me ju, me besim dhe guxim, do ta bëjmë ndryshimin e dëshiruar realitet. Si presidente juaja e të gjithë qytetarëve pa dallim, do të sigurohem gjithnjë që interesi ynë nacional të jetë mbi gjithçka tjetër, që kushtetuta të jetë udhërrëfyes i ynë i përhershëm, që aleancat tona me miqtë të ruhen e të thellohen. E mbi të gjitha, do të jem zëri juaj i munguar për kaq shumë kohë dhe do të sigurohem që gjithnjë të demonstroj përgjegjësi në mënyrë që nesër të gjithë ne të kemi kurajon për ta parë njëri tjetrin në sy. Nesër lind diell i ri për Kosovën e me të edhe mundësia e artë për ta realizuar ndryshimin e pritur kaq kohë. Na priv të gjithëve mbara, ju faleminderit nga zemra secilit e secilës nga ju, duke ju ftuar që të festoni sonte në shtëpitë tuaja. Faleminderit Kosovë, Zoti e bekoft Kosovën dhe popullin e saj. Qytetarët sot u bën bashk, morën pjesë masivisht në zgjedhje dhe u vërtetua që zgjedhjet ishin referendum. Me orë të tëra kanë qëndruar në rresht në acar, kanë udhëtuar edhe kohë të gjatë në përbor për të votuar. Ky referendum për drejtësi dhe punë e kundër kapjes së shtetit dhe korrupsionit u fitua. Është diçka e pashembullt në Kosovën e pas luftës. Dua të falenderoj të gjithë dhe secilin prej qytetarëve të cilët kanë votuar sot. Dua të falenderoj komisionerët dhe vëzhguesit, vullnetarët e aktivistët në gjithë territorin e Republikës që mundësuan që të kemi një proces zgjedhor të drejtë dhe me integritet ku secilit qytetar ju mundësua të japë votën e ti apo të saj. Dua të falenderoj mërgatën tonë për sakrificën e pamohueshme që ka bërë, për mijëra kilometrat e kaluara, për qindra eurot e shpenzuara për post, vetëm e vetëm për të votuar, vetëm dhe vetëm për të ardhur në Kosovë e për të sjellur votën e tyre për vendin e tyre. Me veprimin tuaj, ju jo vetëm se keni kryer detyrën tuaj ndaj dheut, por i keni dhënë kurajë dhe shpresë një kombi të tërë. Dijeni se ju duam shumë dhe jeni përherë në mendjen dhe zemrat tona. E falenderoj edhe kolegën time në këtë fushat dhe presidentin e Kosovës në detyrë, zonjën Vjosa Osmani, për përkushtimin dhe angazhimin e saj për kandidatët e listës së saj në listën tonë për bashkë. Dua të falenderoj policët që kanë qëndruar në secilën qendër të votimit për të garantuar sigurinë. Mediat dhe gjithë ata gazetarë të cilët kanë informuar qytetarët drejt dhe panshëm, si dhe gjithë shërbyesit civil që sot kanë qenë në krye të detyrës. E në këtë listë të gjatë të falënderimeve nuk kam se si t'i harroj ata që i dua më shumëti, aktivistë televizjes që s'dit të ndalen asnjëherë, që i njohim
për atë energjinë e tyre të pashtershme në këtë fushat, si kurse në gjitha fushatat e aktivitetet tona deri më tash. Falenderoj edhe oponentët politik për një garë ferë dhe pa incidente dhe ju uroj reformë të suksesshme sepse demokracia jonë ka nevoj për opozitë të mirëfillt që e mban në kontrol pushtet. Nesër fillon një ditë e re. Kjo fitore madhështore sonte është vetëm mundësia që ne ta fillojmë ndryshimin që e duam. Na presin shumë punë, shumë angazhim, sepse vendi është në krizë të shumë fështë. Rruga për para është e gjatë, do të kemi pengesa dhe do të bëjmë në i gabim, por qëllimin e kemi të mire fisnik dhe unë çdo herë do të jemi hapur me ju dhe për herë do të argumentojmë dhe arsyetojmë se cilin vendim. Nuk do të hakmerremi ndaj askujt, por do të kërkojmë përgjegjësi ndaj se cilit e kudo. Pra, drejtësi pa hakmarrje. Kjo fitore nuk është për mua dhe asë për levizjen vetëvendosje. Kjo është fitoria juaj. Prandaj edhe ndryshimin atakon se cilit prej nesh. Se cilin nga ne du të marë përgjegjësin që në atakon, që ta bëjmë vendin ton një vend të jetushëm për të gjithë, ashtu si që është i dashur për të gjithë. Nuk do të fitonim pa mjekët e inxhinierët, fermerët e minatorët, mësueset, arsimtarët e profesorët, zejtarët e tregtarët, prodhuesit e përpunuesit, punëtorët, pronarët e të papunët, nuk do të fitonim pa këta, prandaj sonte kanë fituar të gjithë këta. Në veçanti nuk do të fitonim pa gratë, rininë dhe mërgatën, prandaj sonte kanë fituar gratë, rinia dhe mërgata. Pa inate, pa revanshizëm në qeverisje, pa ryshfete, pa haraq në biznese, pa korrupsione, pa nepotizëm në administratë, me drejtësi institucionale e sociale dhe me përgjegjësi individuale e reciproke, edhe do ta zhvillojmë, edhe do ta demokratizojmë vendin tonë. Shteti do të jetë dyshemeja e forcës sociale dhe kulmi i sigurt ambiental që ofron siguri dhe mundësi për të gjithë padallim e ku secili zhvillon potencialin dhe talentin e tij apo të saj. Kjo ditë dhe kjo fitore do të mbahet mend nga gjeneratat që do të vinë, si dita kur popullit të i kaloi ndarjet, përçarjet dhe politikanët, foli me një zë dhe mori fatin e vetë në duart veta. Kjo ditë e zgjedhjeve do të mbahet mend për shumë shka. Do të mbahet mend për rreshtat e gjatë të qytetarëve pranë shkollave që prisnin në radhën për të votuar në asarën e dimrit. Do të mbahet mend për votimin masiv me postë, për aeroplanët, autobuset e veturat nga mërgata e për mbështetjen e jashtëzakonshme të qytetarëve që hapën dyert e shtëpive dhe u mobilizuan për të sjellë ndryshimin. Por do të mbahet mend edhe për votimin e Xhezide Aliut nga Ferizaj. Gjyshja Xhezide Aliu është 107 vjeç dhe jeton në Ferizaj. Në këtë të ftohtë të dimrit me rrugët e mbuluara nga bora dhe akulli, ajo mund të qëndronte në shtëpi të ngrohej pranë zjarrit të shikonte televizorin pa e rrezikuar shëndetin e saj. Por ajo vendosi që të votonte. Për kundër akullit e acarit të dimrit, e ndoshta për shkak tyre, ajo vendosi të votonte sepse ajo e dinte se se cila vot ka rëndësi, e dinte se zgjedhjet janë çdoherë për të ardhmen dhe se ndryshimi vjen kur ne marrim përgjegjësitë dhe obligimet që na takojnë. Të rinjt le të kenë progres, tha gjyshja Xhezide. Le të mësojmë dhe motivohemi nga përkushtimi i saj dhe të kujtojmë se demokracia kërkon qytetarin aktiv. Se pavarësisht pengesave që dalin në rrugë, asnjë pengesë nuk mund të ndalë vullnetin e qytetarëve për ndryshim, se vështirësit janë sfida që i të i kalojmë. Letë ketë barazi dhe drejtësi e letë ketë progres për të gjithë pa dallim e pa diskriminim. Ju falimderit dhe natën e mirë të gjithëve dhe letë fillojmë punën e madhe në ndërtimin e vendit që e duam dhe shtetit që na duhet i zhvilluar. Urime e gëzuar të gjithve, fitoria është e jona, sepse para s'gjithë është e mbi gjitha është e gjithë juve.
do të mund t'ju përgjigjemi disa pyetjeve tuaja. Urdhëzoni. Jo një herë, por dy herë gjatë kësaj paraqitje ju referuat zonjës Osmani si ushtruese e detyrës e presidentit të Kosovës. Dhe sa javë më parë jeni referuar si presidente e Kosovës. Çka ka ndryshuar në këtë aspekt? Po që zonja Osmani presidentja e Kosovës apo jo? Asgjë s'ka ndryshuar. Unë por sa i thash presidente. Presidentja Vjosa Osmani. Presidentja Vjosa Osmani. Është në rregull ta? Pasi i uruat partijë tjera në vëndë, oponetët në gërë, ju i dëshiruat të rehatë dhe reformë të ne të tonë. Të rehatë shme jo, reformim. Në kuptar kjo që ju të të bëni që i vetë dhe në komunitetit jo të tjera. Ne tashmë e kemi bërë koalicionin me presidenten Vjosa Osmani. Edhe kjo ka ndodhur para zgjedhjeve, me që koalicioni ishte para zgjedhor, zgjedhjet ishin referendum, dhe gjithashtu edhe ky rezultat tani neve na konfirmon se nuk kemi nevojë, përveç se nuk kemi interes për ata të cilët duhet të reformohen në opozitë. We will answer after these two questions. I will answer to your question. Shpresoj shumë që ky rezultat të jetë një mësim për lidhjen demokratike të Kosovës, por edhe për partitë e tjera të cilat kanë marrë ndoshta rezultatin më të ulët në historinë e tyre, që fjala e dhënë para qytetarëve nuk duhet të shkelet, por duhet të ruhet si e shenjtë. Ne së pari presim certifikimin e rezultatit, do ta shohim se kush janë deputetët e listës tonë me 110 kandidatë dhe më pas taj dhe të vendosim se qëfar funksion është më së miri i kryen se cili prej nesh. Pra nuk do ta kemi prioritet ne formimin e ekipit të dialogut me Serbinë. Ju e dini shumë mirë që në të gjitha matit të opinionit publik, dialogu me Serbinë është herë në vendin e 6, herë në vendin e 7, Neve na kanë zgjedhur këta qytetarë, ne i përgjigjemi atyre, prioriteti kemi drejtsinë dhe punësinë. What was the question once more, please? How sure are you that you will be able to form a government which has 50% without the other party? We need 61 MPs in order to create a government. We've already done the coalition with Madam President. And since we had this pre-election coalition, elections were more than elections, they were referendum, and we just won today. And we will wait for the counting of all the votes, and certainly we are going to have a new government without including those who should reform themselves in opposition. Faleminderit shumë gjithëve. Faleminderit shumë. Faleminderit. E mirë po. Veç ke shkelë në tësë. Falë, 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 fal